Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Lëkundet ky vend nga tërmeti 7.1 ballë, ja për çfarë raportohet. Një tërmet me magnitudë 7.1 ballë të shkallës Richter ka goditur pjesën verilindore të Japonisë. Mediat e huaja shkruajnë se dridhja e fuqishme u regjistrua në orën 23:00 sipas orës lokale. Madje lëkundjet janë ndjerë edhe në Tokyo, raportohet se thellësia e epiqendrës së tërmetit ishte 60 km nën sipërfaqen e tokës. Agjencia shkroi se mund të ketë ndryshim të nivelit të detit përgjatë bregdetit japonez, por nuk pritën dëme materiale. Agjencia e motit ka thënë se nuk ka ndonjë rrezik për tsunami pas dridhjes së fuqishme, ndërsa qeveria menjëherë themeloi task force për të marrë me gjendjen e krijuar pas tërmetit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.